Të nderuar bashkëqytetarë, viti që po lëm pas, për fat keq, është vit i mundësisë së munguar për të pasur zgjedhje të lira dhe me standarde. Ishte vit ku humbëm mundësinë për të pasur një drejtësi ashtu siç e duam, të barabartë për gjithë qytetarët tanë. Ishte viti i varfërimit të bashkëqytetarëve tanë dhe njëkohësisht ishte viti ku braktisja e vendit vazhdoi me të njëjtat ritme. Për vitin e ri që po troket, sigurisht që do të uroja të kemi një konsolidim të familjes dhe të vlerave më të mira të saj. Do t'i uroja të gjithë bashkëqytetarëve që të përforcojmë vlerat të tilla si bashkëtesa, solidariteti, ndihma e ndërsjellë, sepse në kohë të vështira kemi më shumë nevojë për të tilla vlera të cilat duhen përforcuar. E tjetë ky vit, një vit gjatë cilit neve do t'ju rikthejmë qytetarëve një jetë më të dinjitetshme, me më shumë prosperitet në familjet e tyre dhe këtë ja uroj secilit për jush. Ndaj, në emër të Partisë së Lirisë, ju uroj secilit nga ju gëzuar vitin e ri 2026.